Të nderuar miq, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Glamour Zone edhe këtë të premte. Në fakt, kjo është një mbrëmje shumë e veçantë për mua, sepse kam të ftuar dy nga aktorët e mi të preferuar. I kemi parë në filma, në shfaqje të ndryshme teatrale, edhe ishte pikërisht fillimi i këtij sezoni të ri të Glamour Zone, që arriti të më bashkoj me ata. Janë një çift aktorësh me një përveç me një karrierë fantastike, por edhe me një histori dashurie shumë interesante. Dhe ajo gjë që mua më afroi dhe pak më tepër, jam sinqert me zonjën fillimisht sepse pata mundësinë të bisedojmë pak edhe ato bisedat tona të femrave në dhomën e grimit, ishte pjesa që të dy si çift janë pa tabu, janë pa komplekse, diçka që mua më duhet të theksoj e rrallë tek aktorët e teatrit me sa kam arritur të kuptoj unë. Kam derin dhe knesin të mirëpres në limuzinën e Glamour Zone, çiftin Shundi, zotin Aun Shundi dhe bashkëshorten e tjera Imonda, mirë se erdhët. Mirë se erdhëm dhe është kënaqësi dhe për ne. Jo vetëm të komunikojmë dhe të bisedojmë bashkë, por duhet të shtoj këti fakti edhe këtë dekor. Që të kryon sinqerisht një lloj befasie kur hyn për herë të parë. Shpresojmë të mos na hy vetja në qef në këtë ambient kaq luksos. Jemi thuajse në muajt e fundit të vitit 2024, si ka qenë ky vit për ju, me ato të mira, të këqija të veta, me uljet, me ngritjet? Tani sa po kemi hyrë, kemi nisur sezonin tonë teatror. Pra jemi në startin, siç ti ke nisur emisionin tënd dhe ne kemi nisur teatrin tonë në sezonin i dytë, është viti i dytë, do me thënë që ne teatrin po e mbajmë me aktivitete realisht mjaft dinjitoze. Po. Kemi një vepër e cila është premiera shumë shpejt dhe me aktor Marius Dramin. Pra është një, jemi në prag të një feste, shumë të bukur, ka emocionet e veta, ka impenjimit e veta, por jemi jashtëzakonisht motivuar dhe të mëshur. A bushi? A bushi e mund, po, normalisht çdo premierë është një ditë e shënuar, sepse për vetë faktin që është vetëm një ditë, si puna e lindjes njeriut, një ditë lindje ka, pra një premierë ka dhe njeriu, edhe çdo gjë një ditë lindje ka. E rëndësishme është që kjo festë, kjo ditë lindje në këtë rast e çfaqjes, do të çfaqet në teatrin Zonja Bujtinës, të jetë fillim i mbarë për sezonin 2025. Edhe ju uroj fatin edhe suksesin e të gjithë botës. Faleminderit. Diçka tjetër që po e bisedonim edhe përpara se të hidhnim në limuzinë që na ka bashkuar më tepër idetë edhe me çiftin Shundi është që ne të tre na pëlqen që të jemi ndryshe nga turma. Mua për shembull më ka pëlqyer që mos kisha një emision si gjithë të tjerët, me një led, me dy kolltuqe dhe u bë, ndërsa ju vendosët të hapni teatrin tuaj. Jeni çifti i vetëm që arriti të realizoni këtë gjë, se ndoshta shumë mund ta duan, por pak e realizojnë. Zonja e Bujtinës është teatri juaj. Ishte shumë i vështirë për t'u hapur, ja arritët qëllimit, por a e pati suksesin që prisnit? Ja arriti ato pritshmëri tuaja? Në qëpëse më lejon, unë mund të them që i kaloi pritshmëri tona. Kjo është pritshmëri që dhe atë të gjoj. Realisht nuk menduam që do të kishte në të tilë frekuentim, do të kishte repertor kaq të pasur, kaq shumë repertor, pra çdo gjë e kaloi çdo lloj pritshmërie sa do optimiste që ka qenë në fillim. Se normal kur projekton diçka njeriu mendon në të mirën e asaj pune. Dhe siç ka nisur, jam i bindur që do të vazhdoj. Sepse në radhë parë e kemi bërë me shumë dëshirë. Është si puna e fëmisë,
që lind nga dashuria e prindërve. Ha. Prandaj duan të dy shumë, edhe për kujdesin të dy. Që të eci sa më mirë. Edhe ne në këtë pozicion jemi. Kështu që jo thjesht shpresoj, po besoj që rrugën do ta ketë mbarë. Edhe unë jam shumë e sigurt që do ta ketë mbarë. Në drejtimin tuaj, ka qenë një fillim i mbarë. Kemi bërë shumë premiera, shumë faqe dhe ka mjaft interes dhe nga kolegë dhe nga miqtë të cilët teatri na bashkon. Dhe fakti që tani po e nisim sezonin me një vepër të Naun Shundit. Gjithmonë e kemi nisur me një vepër tona, veprat shqiptare janë prioritare. Por rasti konkret është që ne tashmë vërtet jemi rritur se është herë e parë që kemi një aktor. Aktori është Marius Dhrami, herët e tjera e ka bërë Bebi, shfaqet Nauni, dhe më thënë ka qënë vetë autori dhe për munges shumë, për shumë arsye. Pa. Edhe në fundit ishim të rinj dhe kishim nevojë që këtë buxhet ta fusnim në shërbim të teatrit tonë të ri. Tashmë arritëm në këtë pikë që këtë buxhet të mundemi të paguajmë dhe një aktor, të mundemi të paguajmë dhe një kostumograf, një muzikant, bashkëpunëtorët i kemi patur gjithmonë emra shumë të mëdhenj, siç është Endri Sina, Ani Lazajmi, apo jo Vep. Pra, kjo ishte dhe për të kaluar pasaj tek të rinjt, te regjisori Kristi Serani, te asistent regjisori Jurgen Dervishi, pra bashkëpunimi midis brezave, emrave të mëdhenj dhe atyre që sapo kanë filluar të hyjnë në tregun e teatrit, në këtë treg që është sa i komplikuar, aq edhe i bukur. Pra kemi bërë këtë lloj bashkimi dhe kemi qenë produktiv. Veprat tona jo se janë tonat, pa. Por realisht janë dinjitoze. Jemi një teatr me 50 vende, ata që kanë ardhur e kanë parë, kanë prekur, dhe mua më vjen shumë mirë ku më marrin në telefon sot, dje e par dje, personat të cilët të për të rezervuar biletën, të thonë, ne kemi qënë dhe nuk duam të umbasim të shfaqe. Pra, kjo është një satisfaksion e cila na bën të harrojmë të gjithë lodhjen, stresin dhe realisht, kjo premier që shumë shpejt, i pakallur i vdekur, ne na ka ngjitur në një start tjetër. Jam shumë e lumtur. Shumë sukses, edhe më bët edhe mua shumë të lumtur, edhe po shikoj që e keni përjetuar atë punë, shikoj edhe nga sytë momentin që ma thoni, do me thënë të dy dhe ju shkëlqejnë sytë. Por gjatë bisedës më keni përmendur shpesh edhe miqtë, edhe kolegët, edhe bashkëpunëtorët, kështu që pikërisht me këtë pjesë, do të vazhdojmë edhe intervistën, është një quiz që më kam përgatitur për ju, titullohet Cili nga kolegët. Ne do të ndjekim siglën dhe rikthehemi në Glamour. Jemi në rubrikën Cili nga kolegët, do të shojmë marrëdhënien tuaj me kolegët. Raymonda më tha, pyet çfarë të duash, jam pa komplekse, nuk e kam problem, nuk po vënë në vështirësi, nuk trëmbem kollaj. E dash, mos më provoko. Me gjitha të do të shojë marrëdhënien tuaj që keni me ata. Cili nga kolegët, mendoj që do keni më tej përse një, por mund të rendisim një top 3-she. Cili nga kolegët ka qenë mbështetja më e madhe për teatrin Zonja e Kujtinës? Që ka qenë në çdo hap, në të mirë, në të keq? Raymonda Bulku. Ah, okej. Okay. Bebil, ti këtë do thoje? Ledja Hajdari, që është skenografe dhe kostumografe. Po na është dukur, la e dja kuje. Cili nga kolegët është miku juaj i ngushtë, edhe jashtë skenës? Ja, kam shumë, nuk mund të them një. Qoftë brezit tim, qoftë të ati brezit më të vjetër se unë, qoftë ati brezit e ri. Nuk mund të them kë kam më të ngushtë, se gjërat e ngushta nuk më rrinë mirë në trup mua. Në ngushtojnë pimare frymën. Ashtë të gjërë nuk mund të them, sepse të hynë era nga të katranët. Por, realishtë nga miqtë më të mirë të vjetër që kam pasur unë, është ndjes pas të Katri Roshi. Okay. Një artist. I dimensioneve, dhe më thënë, pa diskutim ndërkombëtare në gjykimin tim,
dhe një person që më ka ndihmuar gjatë gjithë karrierës time. Qoftë në pozicion e kolegut, qoftë në pozicion e shokut dhe mikut, si peshkatarë të vjetër që kemi qenë të dy. Sa të thea, cila ka qenë vështirësia më e madhe që ju e keni kaluar bashkë me Katri Roshin? Ja, të mendojnë... Ja, unë të të kujtoj një gjë, me qënë se jemi se diçka ja di jetën. Bebi ka patur një personazh me Katri Roshin, një rol të përbashkët, Ezopi. Ja, dhe kjo nuk është prekur asnjëherë. Unë të doja shumë nëse Bebi ka frymëzim për këtë pjesë, sepse varet nga frymëzimi, të ndash një rol si ky. Ta ketë Katri Roshi dhe na Mushundi, edhe është një vepër e cila është xhiruar nga Katri Roshi. Pa. Për këtë për shembull Bebi mund të, nëse do të dojë gjithmonë, flasë, por është interesant, është teme paprekur. Të kesh aq më tepër në atë kohë që unë kam qenë rreth 25 vjeç. Dhe të kesh, ti jesh dublant me Katri Roshi në atë kohë në teatr. Në më thënë, kur ma thënë, mua me iku gjaku. A që më te për personajë, e? Kështu që edhe ajo ka qenë një ndimese madhe, për mua duke parë, mënyrën se si procedonte, se nuk ishte hera e parë. Pa. Po, i madhe Katri, a i shkollë më vete, dhe në fundë, gjykimi im është, çdo aktor, i madh, i talentuar, është shkollë më vete, nuk janë të tërë njësoj. Jo për faktin që janë karakteret të ndryshme, pa. Edhe luajnë në skenë karakteret të ndryshme. Pa. Por, sepse gjithse kush ka mënyrën e ti, mënyrën se si e percepton gjën, se si e transmiton emocionin, se si... Pra, në kjo pëse ke dëshirë dhe ke një qikë, si të thuash, talentin e një hajduti, mund t'ja vjetësh. Dhe nuk të thot njëri jo. Asë nuk të dënojnë. Sekundra dhe regjizorët. Pa. Falë karierës, ka vjeqare në teatrë, më kam punuar me të gjithë aktorët dhe me të gjithë regjizorët që kanë vënë vepër në teatrë, dhe nga se cili nga ta, kam mësuar një gjë nga njëri, një gjë nga tjetri, një gjë nga tjetri, se ndryshe vetëm shkolla nuk të bën. E vërtet. Jo se nuk ka rëndësi shkolla, kuptohet. Pa. Por shkolla të krijon mundësinë që të bëhesh. Se sa bëhesh, pasaj është në kurrizin tënd. Është artë më vete, edhe ajo. Cili nga kolegët ju ka vënë në siklet në një moment të papërshtatshëm? Por ta ngasmuar përsëri Bebin, përsëri te kjo vepër. Ma në zotë thajrë që i tre Bebi nuk i të me thënë se e ka ministru, nga që thash dy aktorë të ndenjë, unë duhet i pyesë edhe mishë për karirë me zi po presë, ka lete pyetit për dashurin me zi. Dhe tani, me Liza Duvanin, se, jo për jo, unë bë një podcast në teatrin, dhe flasë gjithmonë vetëm për teatrin, te kë faqa jo në teatrin. Pa. Dhe kam një moment me Liza Duvanin, që Bebi do doja ta sillte këtu, sepse unë nuk e kam përdor akoma si moment. Tek momenti vështirë. Momenti si gletshëm. Momenti, do të thënë, kur jemi tek momenti, një moment kur Bebi ishte në skenë dhe teksti iku. E. Dhe si u zgjidh? Realisht ka qenë një nga momentet më pas, jo më i vështirë se nuk ka kandar gjë më të punë. Vështirësia as matë të speshohet as. Por realisht mund të them pa frikë që nuk e di sa kilogram mund të kemë humbur në atë 2-3 minutësh. Ju harruat tekst apo jo? Po. Tani ishte finalja e Zopit, e veprës së Zopit dhe regjizori i famshëm Tagjo Peçani na kishte vënë mua si e Zop dhe Liza Gjuvanin heroinën ta quajmë të veprës. Mu në avanskenë mbi një pod fikeshin të tëra drita dhe ne ndreqoheshim vetëm me një pistolet. Dhe spektatorin e kishim të sa jemi afër ne të dy. Pra aty nuk ka shaka, nuk ka lojra, nuk bën dot gjoja gjashme, se je kështu përballë. Po. Dhe mbas këtij dialogu që ishte një 2-3 faqe dialog që unë dialogoja me Liza Gjuvanin, Ezopi, personazhi im, ngjitej në përca shkallë dhe mbante në fund në finale të veprës atë fjalimin ku flet për lirinë, sepse Ezopi ka qenë skllav. Ule me Lizën, fillon muzika,
Na vjen pistoleta në fytyr, un hap gojën për t'i folur Lizën batutën e parë. Dhe si tani e mbaj mend, pamundësi që kanë kaluar 10 vite, batuta ishte, ne ngatruam rrugën. Po. Duhet i thoja un. Dhe në vend që ti thoja ne ngatruam rrugën, un thash disa fjalë që nuk ishin shqipje në radhë. Se çfarë gjuhë përdora nuk e di, po ngatrova ca rëra, ca qëra, ca qëzërbe, edhe u bukosë. Ndërkohë nuk ishte çfaqje e parë jo, ishin dhënë një 10 çfaqje, po nuk e di moment. Dhe Liza, këto atë më pak kështu, mbuli kokën me duar dhe filloi të tunde supet. Sala kuptohet, mendonte që kjo po qande. Ajo qeshte pa pushim. Dhe ndërkohë mi po duhet të vazhdonim dialogun. Ajo hapja gojën për të folur, ajo qeshte më tepër atë. Dhe kam bërë një monolog që e sajova aty për aty për të motivuar ikjen dhe daljen në fund fare në monologun që për fat nuk e ngatrova. Po ai ka qenë një moment që të merrësisht i sikletshëm. Do të thënë që unë tha e kisha spektatorin ka qafër aty. Sa për djeni edhe tani që e kujtoj prapë futem në sikletshëm. Cili nga kolegët ju bëm për të qeshur e ka atë talentin të ju bëj për të qeshur edhe në ditën më të vështirë? Dhe për mua, unë them Roland Trebiska ka qenë i papar. Pa. Kemi punuar me Landin për mua, për opinionin tim. Landi ishte. Kur ti dilje mbrapa skenës për të veshur, për të ndruar, për të marrë një diçka nga rekuizita, ishte i pa parashikuar. Do të përmend dhe një tjetër që sa do të çudit i duket Miletit është e vërtetë. Pa. Është edhe Bert Renika. Edhe Berti? Okay. Po. Dhe më thëmë, jashtë skenës nuk ka lidhje Berti me atë që shikojmë ne. Pa. Kur ai është në skenë. Në drejtim të humorit, brillant, në drejtim të përgjigjes së aty për atyshme, pa u menduar fare, në gjetjet fantastike që ka ai si person, në mënyrën si komunikon, pra është personalitet të sa në skenë, aq edhe në jetë, i nderuari Bert Renika. Cili nga aktorët është më nevriku? Qoftë edhe në të mirë të punës. Më nevriku? Më nevriku jemi të tërë. E ndërë nga situatë e se Raimonda po mendoj, oh, po tha më nevrik, po të tërë, tha. Jo, realisht nuk më vjen në një e më nevrik. Nuk më vjen në një nevrik, në okay. Një kështu. Kemi patur si duke të raporte e mira dhe nuk e... E ta bashkë të tërë, tërë jemi. Cili bie telefonit tuaj më shpesh, sidomos kur është në probleme? Ose ka nevojë për përshtjellje. Nëse jemi në një proces pune, aktori që ti ke punën më të madhe, ai bie vazhdimisht. Po. Sepse normalisht edhe për faktin që ndodh rradh dhe për faktin e mosardhjes në kohë, për shemb. Po. Të provë në prova. Por grupi punës gjithmonë janë persona të cilat e duan telefonin, disa nuk e përdorin telefonin. Po. Im shoq për shemb, nuk e do telefonin. Mesazhet e lexoj unë. Jo, nuk e dua. Apo, më keq akoma. Specifikoje. Dhe më thënë, e urrej, nuk mund thuash për një objekt, se ai është objekt, nuk është njëri. Por kam alergji, përgjithsisht nga këto teknologjia e lartë. Njoha një njëri si veten, kjo është e premte e bekuar. Pra, baby, do t'i dërgosh mesazh, e ke mallkuar. Dhe ai çfarë bën? Më thot, i them, bebi, ka ardhur një mesazh, lexoje, kthej përgjigje dhe lele e merr telefon. Ndërkohë që personi që të merr të shkruar mesazh do të thotë që është i pamundur, e zëm, je në televizion. Je në proces, shumë gazetar janë. Po gazetarja ime ju dërgoj mesazh, i dërgoj mesazh po, zotit naun. Po, dhe përgjigjen e dha zonja e bujtinës.
Pavarësisht se nën direksionin e tij. Me rëndësishëm morën përgjigje dhe jemi këtu. Patjetër. Pra, komunikon me Naunin, i dhe unë bebi derdi me Sasha, thotë po thuj kështu. Dhe vazhdon vazhdimi historia. Asnjë mos mendoj që po bashkëbisedon me Naunin. Askush, pra, askush, kushdo që do t'i dërgoj numrin të bebi diçka, vjen nëpërmjet meje. E zonja. Jo, kujdes femrave, kam ja. Atë do të thoja martisa ideale. Jam person i mirë kontrolluar. Kujdes shumë. Dhe prap ju them grua zonjë që e keni situatën nën kontroll në të gjitha aspektet. E, po tani ja kemi arritur këtë ditë. Asa çifte po ndahen sot vetëm për atë telefon që nuk i jepet në dorë. Ja, ja, ja. Shumë e thjesht, i jepet. Shumë e thjesht. Cilit nga kolegët i mbetet hatri më shpejt? Që duhet t'jesh pak delikat kur po janë shumë, po thuaj se të gjithë janë kështu. Po thuaj se të gjithë, ka në një kështu më të... Shko, janë aty aty, thohet për aktorët, gjë që në qofë se nuk je vetë aktor, je thjesht shikus, të duke që di e madhe. Pa. Për gjithë aktorët thotë, çdo aktor është kalama, është fëmijë. Si puna fëmijës që duhet përgëdhelur, po i bërtite, nuk do të kesh kur atë efekt tek një fëmijë për ta bindur në atë që ti do ta bindesh, sesa në qoftë se e thua me mirësi, me përgëdhelje. Po i bërtite bën të kundërtën fëmija. Ah, okay. Në këtë sens, them, aktorët janë si fëmijë, duan përgëdhelur. Jo se jam unë, se punë madhe, jam ose jam unë, nuk ka rëndësi. Po përgjithsisht kërkojnë shumë takt. Aq më tepër në proces pune, sepse në punë janë në tavolinë ose në skenë 10 aktorë, edhe në kjo pëse ti bën diferencë në marrëdhënie, mënyrën se si fletë njërit me tjetrit, atëherë fillon qefmbetja, fillon shtrëmbrimi të urive, fillon pra don shumë kujdes duan të tërë për këtë dhelu. Gjithë gjithkohës të rishëm ose kput me të gjithë. Me të gjithë pa diskutim. Kjo është artë më vetë, ja dim edhe, plus minus, edhe dim se ku preket njëri, ku tolerohet tjetri, pa. Dhe pastaj ndërtohet, aq më tepër regjia. Regjia, pa. Por bebi ka, është natyrë paqësore, bebi është natyrë që është fat punosh me ta, jo se është tim shoqë. Nuk e vë në dyshim. Së bashku me çiftin tim të preferuar të 2024-s, me çfarë kam njohur deri tani, shpall publikisht çiftin tim të preferuar të këtij viti, do të kalojmë në rubrikën më të sikletshme të këtij emisioni që janë pyetjet hot që unë mendoja që do ishin të sikletshme, por shoj që nuk janë as pak sepse asnjëri dhe as tjetri nuk ka asnjë kompleks i përgjigjen çdo lloj pyetje. Kështu që ne do të ndjekim siklën dhe rikthehemi në Glamour. Jemi në rubrikën pyetje hot me çiftin Shundi. Janë pyetjet më të drejtë për drejta të këtij emisioni, jo se jemi kursyer më parë, por tani le të themi po dalim në origjinë. Sot telefoni është pika lidhse e çifteve. Lëm takimin me telefon, një nëpërmjet internetit, alergjisë zotit na unë. Sot është pika lidhse, po dikur në rastin tuaj. Si lini takimet? Mm-hmm. Keni patur atë lidhjen tradicionale në fillim për para martesës që ishit lidhje e hapur, që dilnit në qytet, apo... Kështë e pytje hot, a? Dura, pytje. Po të tash me namin, kam nuk janë ashtë të këshia. Atere, sa po mbaro dhe Akademina Arteve, për aktrin, bëj rolin e parë, si që shajë dashuria, mrekullia, kam thënë që thua, o zotë më në fund mund të luaj një të provoj që kam mësuar në shkollë dhe të shohë veden time si aktore. Dhe më erdhi një ofertë nga një teatr privat që në atë kohë ishte quaj Bar Cafe. Dhe? Teatri, teatr Bar Cafe. E Petra Gjillarit, e të gjithë njohen, të gjithë artistët, sepse bëri shumë buj në atë kohë. Dhe unë pata një rol, rolin e një vajze të naive, e cila donte të bëjë aktore. Pra ishte shumë afër personalitetit tim që bjerë një studente që do të bëhet aktore. Dhe partneri im ishte pikrisht në Usundi. Tani, ai ishte momenti që ne rinim të kohë në prova. Dhe kur bërë një produkt teatror, non-stop je jeni bashk prezent. Do me thëmë, dhe unë isha me të, nuk ishme nevoj që të linin takime.
e para dhe dyta ishim komshi në lagje. Pra ta që nuk besën të fati, rasti që gjyrat janë të shkruara. Ishte e shkruar, pa. Pra ishim komshi, unë e shia në unin. Në unin ka një martes precedent për para, pra është divorcuar, ka dhe një vajz, Ana, të cilën e kemi shumë gjatë, edhe është bërgjyshe dhe kemi dhe një mila të voçkën, 5 muajshë. Pra në atë kohë më shoqë sa po kishe dalë nga një martese vështirë, me një fëmijë të vogël, është hera parë që e them këtë gjë. Ose nuk e kishe dëgjuar në asë një intervistuajnë. Asë njëherë. Dhe Anushja ishte klasë të përgatite për në shkollë. Dhe ne ishte dhe dinim, dhe ishte në një e kam njohur në një fazë llogarite, një martese dështuar dhe nuk shihte e shihte shumë rrallë vajzën. Dhe ta kjo çfaqe e rigjallëroi. E bëri të shihte më ndryshe, të shihte gjërat më, fillonte ta donte më shumë jetën se normalisht. Dhe meqense jemi tek pija, e konsumonte shumë atëherë dhe nuk e zinte fare dhe unë i thonë, o bebi si ka mundësi ti harxove shishën e parë, shishën e dytë dhe nuk dej. Imun nga alkoli. Kaq në gjendje depresive ishte. Normalisht, martesat të dështuara janë vështira. Dhe lindi historia jonë. Lindi historia jonë pa nevojën e telefonatave. Në prodha, punonim, filloj bebi të më ndihmonte dhe mua të kuptoja ç'është ky profesion, pa. Dhe bëm një çfaqe shumë bukur. Do më thënë, në qoftë se mundan personazhi që luante ishte një femër që donte të bëjë aktore, unë rarisht e bëra pasaj. Edhe ajo më pas, ju bëri bashkëshort, e ju bëri baba, edhe ju bëri zotin e bujtinës, se ta është zonja e bujtinës, a i është zotin bujtinës. Kjo është i jebë gishtin të merë kravën tjetra për nërë. Cila është sfida më madhe që ka përballuar dashuria juaj? Më madhe nga të gjitha. Periudha e parë e krizës tonë që na çoi në ndarje. Unë atëherë sapo mbarova shkollën, fillova punën, fillova karrierën në gazetari, kam qenë shumë e ngarkuar me punët e mia dhe kushtoja më pak kohë familjes. Se gazetaria isha në 3-4 media paralelisht, ishe shumë e vështirë dhe filloi kriza. Aty, aji ka qenë periudha më e vështirë e jetëson. A zemër? Po. Se shumë bashkëshurëtit janë shirë kujtimet e këshia, më banë mëndë vetëm të mirat. Për të mos sënë që jo, nuk është e them unë, po. Dijet si thënje, jo gjdo e keqe e vjen për të keqë. Po. Ja. Më pëlqen që e merrni të dy me pozitivitet, gjithçka. Edhe një sfidë, edhe diçka, patjetër vjen me pozitivitet. Sepse e kaluam. Edhe e kaluam dhe vërtet jeta është një sprovë, është një sfidë, çdo ditë kemi nga një sfidë. Nëse fitojmë dalim më të lumtur, më të fortë. Po. Dhe më të motivuar për të realizuar kur kaluam këtë, imagjino për të tjerë. Mendo, fituam bujtinën. Jam kurioze të di se po vërej që mbas kaq vitesh akoma ekzistojnë këto përemrat me përkëdheli, bebi, siç e kam vërej që mund të tret bashkëshortin e saj gjithë kësaj kohe, po pas kaq vitesh martesë dhe njohje. A ekziston edhe xhelozia? Patjetër. Ë? Sigurisht. Edhe tani? Po pse? Pse si supozohet që e nje? Un kam dëgjuar që edhe sa më shumë vite kalon me partnerin, çoku ajo rritet në prezencë pavarësisht pastaj tek sigurisht që ti ke. Sa nëse e një partnerin tënd ke siguri dhe nuk e llogarit më siç jam unë që menaxhoj telefonin. Pa. në rastin konkret. Un kam dëgjuar shumë çifte të moshuarish që kanë skena xhelozie të çuditshme. E un kam dëgjuar dhe çifte që kanë me thyrje dhe përplasje, dhe një mosh goxhat konsiderueshme. Po, shikoj, nuk them që zhduken me kalimin e kohës. O je ose je. Tani ju jeni sigurisht. Po patjetër. Akoma, për shembull, rasti fundit ose rasti më madhor që e bë xheloze për bashkëshortin. Bebi është shumë i kujdesshëm. Nuk më lësh kak. Nuk të lë. Ja. Okej, okay, por edhe mund të jetë çështje mençurie kjo, jo kujdesi. E jashtë.
jashtë. Është i mençur, domethënë, nuk më lë shkak. Por rasti i fundit i zotit në unë përbashkëshorte, ta themi atë që është. Kam shumë. Është zonjë. Kam shumë sepse dhe nuk e faj. Mbas kaq vite që jemi, jemi bindur që janë, unë jam 2, 3, 4, 5 fish më xheloz se sa Monda në raport me mua. Okay. Është natyra ime. Dhe ti je xheloz, nuk është gjë e keqe. Absolutisht. Ne ngatrojmë nga njëherë xhelozin me mosbesimin. Pa. Pra ti je xheloz, nuk ka gjë të keqe. Të mos besosh tek tjetri është problem. Është problem i madh. Përveç se që je fyen tjetrin me mosbesimin tënd, po krijon hendekje tilla në marrëdhënie sa që janë shumë të vështira për të mbushur dhe për të ecur normalisht në atë rrugë të shtruar. Cili mund të themi ka qenë një rast, qoftë edhe më para që Lore zi o stomaku për brënda nga xhelozia. Tani, e dhatë se dhatë vetën, a është gjë tjetër. Ja thatë se thatë bashortës, prapë është gjë tjetër, se diseduan për mençurinë deri tani. Po një rast që ka qenë madhor xhelozia brënda jush. Po. Një rast kur... Me zi po e preste, mund të vetë po qesh. Po, po, më të afemur. Kur mundën e kam parë, të ullur në një krevat me një mashkull tjetër që nuk e njëja, u shtrin të dy dhe u mbuluan. Ndërko që unë vajta të heq mbulesën, më doli gjumi. E të andë. Mashtash. Kjo është. A ishtë në rastin në matora. Po për ndë një rol të njëri tjetërit? Pavarësi se ju jeni profesionist, në dodë. Është edhe ana njerëzore, varet si ndihesh në atë moment. Po të ishin të dyja femra ose të dyja meshkuj, po. Po, një femër me një mashkull, aktore kanë fjalën, nuk ka shanse ti jesh xheloz. Ndonjë. Ofelin nuk do e luaj unë. Zotë Naun, ju keni bashkëpunuar edhe me Cekën, që është një mik shumë i mirë i këtij emisioni. E kemi patur të ftuar, ne ka bërë të gjithëve të qeshim. Cili ka qenë një nga momentet, një nga historitë më gazmore që ju mund keni përjetuar me të, ose një nga momentet më të sikletshme? E bëj pyetje në dy anshme se varet me Cekën kam bashkëpunuar në disa filma, se në teatrë nuk më ka qëlluar. Po ka pasur plot. E rëndësishme është që Cekja për natyrë ditë krijoi atmosferë. Po. Jo vetëm me partnerin, pa. Po ditë të kryo atmosferë për të gjithë grupin, për të gjithë stafin. Pa. Dhe një rast për shembull, kjo mbaj mend që ka qenë i sikletshëm, po që u kthye në një gaz të madh, ishte tek një serial televiziv, kur Çeke luante te Trapi i Vjetër. Trapi i Vjetër, po me skenar të Vangjel Kozmajt. Regjia ka qenë Spartak Peçani, edhe unë njëkohësisht. Po. Kisha edhe një rol aty dhe Çeke ishte roli kryesor. Në një skenë caktuar, kur ne menduam që të përdorim kran, jo kamerën në stativ si zakonisht. Çeke kishte një 5-6 fjali dhe ishte thelbi, dhe më thënë, a i shpjegonte pse e kishte vënë emrin lokalit Trapi i Vjetër. Pa. Fjala trap në Shqip tingëllon shumë keq, po trapi është një vegël shumë e dobishme, sepse mundëson kalimin nga njëri breg lumit në lup në bregun tjetër. Dhe se ke këtë duhet ta sqaronte, si mas tekstit autorit. Dhe normalisht që gati aksion fillon. Thot dy fjalit e para, më falen dhe se arrova. E ma minë shka për dubl dy. Qaku prap, dubl dy. Në mos nga bëj ka bërë o 24 ose 26 dubla. Dhe në qofë se dublat
e parë, e dytë, e tretë, nga të rëndin, dhe më thënë, nga një fjallë, sa më shumë duble bënde, aqë më shumë nga të rojë. Dhe ne fillon të qeshim, atë cekep të qeshim, ma lere, jo të dhe bëjë, mire, lemë sot, e gjurëm nesër të planët, punë madhe, jo sot, sot, edhe nga nervët, a i vazhdojnë të insiston të këmgultet, dhe sa filloj një e qeshur e gjithë ekipit, dhe a i unë zemë keqë akoma. Po, në më në fund, nga 26 duhet a ketë bërë. Ja dollu me sukses. Ja dollu. Ja në bas 26 duble në sa orë përkthehen në këtë rast? Po, një dubl, normalisht 2 minuta. Ok. Mirë. Nuk e ka ngrënë ditë. Jo më shumë, jo më shumë. Ok, ok, ok. Cire ka qënë vështirësia më madhe që mund të keni përjetuar qoftë personalisht, qoftë profesionalisht gjatë regjimit komunist? O, kemi përjetuar shumë, po... Të të kujtoj Bustin njërë? Cilin? Heqen e rënjën e Bustit? A, dhe ata? Jo, për nuk... Se ke konsumuar? Nuk me gjeti gjithë. Së gjeti gjithë, për pak sa? Për na kërsenuan atërë, kur ra Busti... Ishte... I komandantit... që e hodhen në shesh një grup aktorësh vetëm në teatrë kombëtar po atë moment edhe si çdo institucion që kishte bustin e komandantit ato për Jallëqie ne e morëm dhe e hodhen ke VC që ishte në fund të oborrit teatrit në mënyrë demonstrative kam qenë unë Mont Budina edhe të tjerë, një 4-5. 4-5 veta, se së mbaje do të ajo, apo jo? Jo, isha dhe e rëndë. A, pra? Me gjithë e ildekur. Dhe, realisht atere patëm, vërgja, me të drejtë, sepse logaritë të njëtë në mënyrë demonstrative, dhe më thënë, ata që ishin me regjimin, me të drejtë e morën si sfidë, që të një në sytë tonë, ju, kalamakër, nga thujet bustin e komandantit, pra kjo është, ne nuk e bëm për sfidë. Nuk kishëm nërmën të sfidonim njëri, por nga i vrulli i përgjithshëm i asaj atmosferët e kryuar atyre protestave, e bëm. Dhe atyre kemi filluar të realisht marim kërcenime, dhe më thënë. Kërcenime nga? Për ata që nuk e kanë ditur sistemin? Jo, kërcenime nga... Jo, dikush i erdi, bebi, ta të tha largohu, apo ja? Bile merdi një mikë edhe me tha që e mira është atë të ikësh nga Tirana të pakten për një javë, mos u duk. Shë mos u duk? Mos u duk, thë, se me ato që bëtë nuk e keni punë mirë. Ky ishe dasha mirës, si me tha. Normalisht unë nuk ika, edhe për fakt nuk me gjeti gjë. Nuk marrë shuanë se nuk ishe një qëti e madhe. Po është e buku bebi dhe ajo, që më ke të reguar të mua. Te së këmë të regonë në një gjëksh. Tavlën e duhanet që kur rinit ju të 15 ka që vendosin ato. Nuk më përqenë tani të luaj disidentin. Ashtu ishte mosha, ashtu... Ishte pyetja. Në përste po e të regonë ju kësho vetë. Okej, mirë. Do të kalim në kuicin e fundit? Sepse imi në minutat e fundit, keni një jetë me njëri tjetërin. Por, në njerë ndodhë, sa më shumë ko kalën njerëzit bashkë, nështë edhe nuk kanë të njëtë atë mendime. Kështu që në do të shojmë se sa e njehë njëri tjetërin qifti shundi. Okej? Dhe do të ndikim siglën e këti kuici dhe rikëthejmë në Glamour. Jemi në rubrikën sa e njehë qifti shundi njëri tjetërin. Tani unë do të bëj një pyetje, e mira dërishti që të dytë më këtenit përgjigjën një kostisht pas 3 sekundash që publiku të vërtetoj, a jemi në një mëndja apo jo? Bebi ti themi bebi. Pyetje e më parë ishte si e thërrisni njëri tjetërin me përkëveli. Ja, është... Mënda i bëri para pri, i ku pyetja e parë, po edhe ma thamë faqet të gjithë. Po, bebi i thonë edin të gjithë, do me thonë kur... Bebi bushi, ndërsa nuk e kemi shumë romantik zdoti na unë, i thotë vetë Mënda. Po. Okej. Nuk ka ndo një emër kështë veçanë specifik bebit më të thrasë mua. Dëshuri është me vepra. Pa tjetër. Po.
Cili nga ju të dy kërkon falje i pare? Unë. E? Bebi thot që të... Bo? Po. Më duket pak skeptike mund. Po jo, nuk më rezulton të kërkosh falje. Por e falje e kërkoj, nuk e kërkon ti, e di unë, nuk e di ti. Okej. Okay. Do thosh ti me zë pa zë, ajo është puna ime. A pra. Se ti përkundrazim thua ma. Ti vazhdimisht ke të drejtë për gjitha, oke, okay, e lëm ti ke të drejtë dhe lehet këtu historia. Po më lërë më ta bëj pyetje, se kjo ishte pyetja. Cili ka gjithmonë të drejtë? A, unë kam gjithmonë të drejtë. Mi paraprin mund të pyetje dhe realisht nuk i ka ditur. Se gruaja, sa më tepër të mos ketë të drejtë, aq më tepër i mbush mendjen e vetes që ka të drejtë, prandaj është detyra e burrit ta inkurajoj. Kushdo që ndan këtë mendim me Zotin Shëndi, faleminderit që na mirë kupton. Mëshë. Kur është përfjetori martesës tuaj? A, tashi ne kemi dy martesa. Okej, okay, po konfestojmë. Ne mbajmë majin. Maj. Tani në maj kemi bërë këtë të dytën dhe këtë maj. Tjetrën e kemi bërë në nëntor. Dhe atëherë kur e kemi bërë, a bebi, kush ka qenë dëshmitar? Ha, tek e para. Vangjel Kuzma. Harove? Po, po. Edhe Monika Lubonja që sa po ishte ndar nga burri. Është mos e Monika kur e madhe që nuk ka qenë. Jo, Monika Lubonja që teti na solli terse se sa u nda nga burri. Pyetja fundit. Cili nga gatimet e mendës është i preferuari i Zotit në unë? Lazanja. O, Zoti, ma pse ma kujtohë, se jam me djetë, po pse? Dhe me thënë, mënda e dirë se si duhet të viherën tjetëve ku tjetë eftuar në Glamour Zone, ose kur të viju në të teatri ja zonë e kujtinës? Ja ku jemi, jemi shumë afër me teatri zonja bujtinës, ne kemi dhe një oborë, okay. Rinë për 7 palqeta. Dhe unë do të shosh, faqen e re, bashkë me gazetarën time, sëpse e kishit eftuar edhe atë. Faleminderit, jeni të mirë pritur është pak. Ne do jemi atje, do shojmë shfaqen dhe më në fund do shketë dietë nga lasagna. Ishte shumë kënaqësi që u pata të dyve të ftuar. Uroj që zonja e bujtinës jo të kaloj pritshmëritë tuaja, po të kaloj pritshmëritë e kujdo. Faleminderit. Edhe të arrijmë maja të suksesit sepse meriton. Shumë faleminderit. Viti i mbarë edhe për ju. Faleminderit. Dhe faleminderit që na ftuat. Ishte kënaqësi. Unë sa herë që ftohem ndjehem i detyruar. Është i vështirë. Kërshi atij që më fton. Po. Dhe sado që nuk parë kam qef ftesat nga të tjerët, prap kur e ndjej që duhet vajtur për të respektuar pikërisht këtë ftesë, unë vetëm me kënaqësi pastaj. Faleminderit shumë, ishte nder dhe kënaqësi dhe që ju njohat nga afër. Vërtet shumë këndshëm. Faleminderit. Vërtet, ne fituam një mikesh të re. Gjithashtu, keni ju të dy. Faleminderit edhe ju miq që keni qëndruar me ne përgjatë kësaj puntate. Faleminderit edhe sponsorëve të emisionit Glamour Zone, Taxi Lux për ofertat më të mira për gjithë shqiptarët. Përfitoni 20% ulje për çdo lëvizje brenda Tiranës mbi 400 lekë, ndërsa jashtë Tiranës dhe sidomos në aeroport janë tarifat më të mira dhe fikse. Faleminderit edhe Auto Silvia për këtë limuzinë kaq të bukur që sjell në ambientet Ora News. Shihemi të premten e ardhshme. Mua, mirupafshim. We'll be right back.